është një ekzekutim që ka kushtuar shumë. Që të gjerë sot një sniper I cili vetëm me një qitje të realizoj goditje në kokë na një personi I cili pi cigare edhe mund të ketë lëvizje të erëpërsëritshme, por që është I orientuar shumë mirë, sepse edhe cigaria në momentin që e pi natën, se kjo ka qenë një nga dyshimet sot, që pse është qelluar natën e para për të humbur gjurmët, e dyta s'ka pasur drita për të fokusuar nga kamerat publike, dhe e treta, edhe pse mund të kesh dylbi nga këto të zakonshmet, thjesht nëse fokusohesh në momentin që ai e pi cigaren, thjesht ajo pjesa e përparme e cigares, që ndizet më shumë, është një sinjal shumë I mirë për ta goditur personin. Pra, shikoni se sa shkollë, se sa trajnim, se sa të zhdërvjellët edhe në një plan të mirë menduar, që nuk bëhet nga personat të zakonshëm, por nga persona shumë mirë të trajnuar dhe që e kanë realizuar këtë në atentatet të tjera, pse jo edhe jashtë vendit.